Përshëndetje. Jemi në emisionin e radhës të Unë edhe Ti. Na si gazetë që mundohemi me ngritë vetdijen kolektive në Kosovë, e dini që shumë herë i mbështesim do grupet marginalizuar të njerëzve. Edhe pse ke vit i ri, ke egzem, së di kena disa njerëz përfaqësues nga klubi penzionerëve të Kosovës. Edhe ka përvesh në gjyra të nëzëndërë. Sonte me neve, janë një dy njerë shumë të fu, që një respektoj shumë. Është Emsi Kresha, edhe është Lori Kalsuni. Ky i pari, ish pas konë arsimtari i Anglishës, ky tjetëri, ka qef më konë arsimtari i Gjuhës Shqipe. Munu, hej, mirë se veni, fanderi shumë që na keni neru. Mirë se gjatë, fanderi për ftesën. Mirë se gjenë. Na nuk kena mësu më më në orë njerës të mëdhaj, më në ujnë kolica, për që pjë duket? Mirë, më. E nga mësu më ujnë kolica, këtë jena rritë. A, u këna konë matë vëllë, këtë hek jena konë shto. Së nga shqiptarët jena pak si ti, pak shto nostalgjika, për dinë, dhe po për shtatët. Pjë duket rahat. Mirë, për dinë. Nice, super. Ky ka më lirat. Tashti, strafti. Unë e kështu këshu futbol. A me dhe në tre njerë ka edhe e kuptoj edhe këmë kombinu me patika. A unë e kom smuja dhe. A ma me qëtu të prejnat, bre. A, zgodja. Pa ndiri që këtë thunë se s'pon në gënë. A u gjithë, unë e mës me këto. Po që do të me qëtu fluk. A të si gruja jam, stash. I se bo. 38 vjetë. Jo, po, veç pak, se 38 po. Ake kjo, apet me pantolla, kjo e ka hongër, se dohet me... A vedere, e një ashtë del, pak ma mira dhe... I këtu me të prejnë e dukën pak ma shtrajta. Po, ti me fljok? Ka me fljok? Me dredz. A, jes që në dredz, jem brejtës. A, u brejtës. Brejtës e ka nërën i këtu. Je, më stani, dredz është pak ma... Ma shtirë. Dredz ja futa onë, se pedi i stash më kujdo qatë e këta. Po, dredz jem... Rastafara jam, kjo është ma shumë Karibian style. Bistuet, mi qatë nga ti më ka ishi. Që shë pas sezoni për e mesin kong, po më duke shumë serios për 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 Si më fëndë të kënu da finë a zeqiri duke. Na është ta dhe që... Ja, se e nga pa. Në të muzika. Jo, jo, nuk për disi radëm kërkën. Veç ata që i kam më të dhësëm. Është një... Tashtë. është një problem të të na pak. Po funim për zëpohën e muzikës. Qa ndodhë të na në muzikë? Kena shumë repera, kena shumë artista që janë artista për artin, për ato, për to, për muzikët. Po për si të vjen vera ndërën loja. Si të vjen vera është le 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 sa la fe la fe. Ja, qa me bu. Ese këqyre, këmë nga musafirë me një kongë, adin që canë du me... Po den, ta bete po. Kër je musafirë me një kongë, ti si qëtë regullat. Kër je musafirë me një kongë, regullin e bën kush prënori kongës. E vetë misen që ati mund është me bosht, mu përshtot më rana që ati projekti. Nëse për një mes mund është mu përshtot më rana që ati projekti, thu hej, I'm out, nuk muj me bo. Po, për deri sa pranën me bo një bashkëpunim në jena qësi ti, pas që kërë i thujnë ati kujna kena me bo e bojmë, edhe pa mërë parasysh qëfore projekti artistin fjallë, na du të mu përshtatë. A mu për qefin tonë, për shemull, na për qefin tonë e kena bo muzike altis, dhe vëdhon 7 kongë muzike altis e në bashkë për qefin tonë. A mu një a dy piknujnë në koncerte. E qëta për du me të vjetë, që për Semafori, konga jote, a është shumë nice. Po. Se da këtë e këna mësu që dhe të sanë e jelë që po kënënë, opo, po. Na e këna këna. Jo që pe kënënjës, po kënënë në ajës. Edhe a i ka regji edhe këngëtorë. Dhe rindikon. Si sa prefe i zëllohu. Ajo më ne. Sa prefe i zëllohu. E që kja për shemë, kër të vjen vera, edhe qëllën diskotekat, edhe janë njësën buhën kështë të kanë komerciale, zonë bashkë me ty këmë desh me po që të punë, po që një 10 vjetë, po që një 2 ja kështë, po që si sene me të vetë, minqëllime vetëm si kreshën, i dëtë një të muzikën ku dhëtë me shku, a dhëtë me drejtu artistit? Kënë varët për artistit. A dhëtë, besoj që edhe të për shamull, pëse je ultin tuk në emisionin tënë? Pëse te e ki një ide që është dhënë me shfaq interpretimin e emisionin tënë? Ty stanin që i ke qitë një tentene këto, që dikush tëtë, hej, që kanë bo këta me të gojbet mandarinav kanë qitë tentene. Ose të përdojrë të herë. Ska lida, mu po më pelqenë, ose... Kolicat dorës...
ç'kjo është stili jot, edhe stili jot është në rregull, po ti do më thon, jap drejtim tregut çapo do më bë. Na çet probleme kena për shembull, ti shumë i rrecik ti semaforin. Puna e semaforit është që semafori është true story babës, apo dhe është diçka që s'po them që më ka ndodhur mu, po është diçka që i ndodh realitetit ku jetojnë ana. Se na se cilën lagje e kini njeri që për shkak kushteve trona do të më bëj diçka që se kish bëu kur ose e merr Evropën më shku me bëu punë që si kish bën as ta kur. A din ka gjithçka është e shtjelluar me mënyra që për më pse një njeri mund të më ndodh me pas një relacion me krimin për shkak se kushtet e bojnë vetën. Ti je produkt i environmentit ku rritesh, domethënë i zhvillimit tën. Po mor parasysh është tash artistik për shkakun si na. Sa e ke vrej tripi këtu të na është që e keq kuptojnë këtu do të më kon i rrezikshëm ti me kënu rap ose na sa bëj ti artisti, shkrimtar i kësaj pune, ti je interpretuesi. Ti do të më bësh sa më mirë për ato. A jeti real, ti si ti natyrisht je real se ti vjen piçati environmenti, po ti s'do më thon tash ti më kon aktori kryesor, a ke vrej për shembull pezon e ki Godfather, Mario Puzo. Mario Puzo ai ka shkruar një ndër novelat më të forta për jetën e mafiozëve, po sikur mafiozu ka shkrimtar. Po tash ti çysh e ka interpretuar në libër për shkak të pa nuk është, a nuk është pak me drejtu dikon drejtim me kohë të gabunë me çu, për shembull tu Kong Konga që Altia ajo kia. Po tek e funit është arti, a shpreh artistika? Është po e po de mirë kia sonjerë ti ku fon shpirtin çto? Në çur. Po ti ai kshur Netflixin ti. Po. Ai kshur Narcos? Po po, te onë që jam i fare. Zojt, ai kshur Netflixin. Jo, jo, s'ka lidhë zonë Dimitrovicës jam, nuk ka lidhë pikoj tjena. Ka lidhë aki qasin Netflix. Sot ka qasin çdo teenager Netflix, edhe Netflix ti ki filma që janë shumë të rrezikshëm. Po. Ka shprehje eksplicite, ka skena seksuale, ka gjithçka këto. Pa Pacino e ka lujt Scarface-in, po s'ka lidhje me karakterin që lujt Scarface, ajo është aktor. A mo, a di pse kjo pësën e? Kur ndodhën dhe sene këtë të na, dashin televizor ata edhe i theshin një tjetrit, a di qa përbojnë, a penolu muzikën rap krejt? Qire? Aha, a di qështë, po e kuptoj këto, edhe e kuptoj shqecimin atënë. Po unë këtë sene këmë folim konë me një radio, më sa fira dhe bashkë këtë sene këmë folim, falë, mi stifë se së përgjom. Bustani, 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 se jetë të folë që jam të dosh me folu, në kështë në regullin. Problemi është që të na nuk i zërtarisht një editor transmitimit. Shamu të na del konga me të shome, televizioni nuk e merë me editu. Nuk është radio edit? Lektorim, për shambull audio lektorim. A diri jëndë sene, jëndë regula që janë në muzikë, në botë në muzikës. Se për shembull pezom ti ajo parental advisor që është ti ki romane që janë me orientim erotik apo ajo drejt ti shades of grey ose po adem kalzëm ti mu a ka 80% teenager ka vetë na e kanë kthyr 50 shades of grey se specenzurojnë që ta që përfolin. Jo, se... Jo, që përta bëjmë një pyrtje tjetër. Që përta bëjmë një pyrtje tjetër. Që përta bëjmë një pyrtje tjetër. Na burrat e ronë janë. Kur një fjallë kërë si adhat asaj zojës të vetë, ku më smi këqyra 50 Shades of Grey? Jo, la ka ndru burra. Kjo është të janë të furë, babalor të një nga. Të prototipat që na, të stereotipat që na minojnë a mi... mi qitë në pa, po kuptën, të umënu mi alon fojnë një diçkojt një fenomeni që të ndodhë. Këto e në gjona, në cilat do të me shkëput botën artistike për krimeve banale që mundën me ndodhë. Se krimi gjithë kënë jetën. Krimi jetën në gjithë vend demokratik. Se është demokraci. Edhe kur nalë është e këshyra, din që i bin demokracia, 51% shëja mund 49% shët. Kur nalë është e këshyra, së të ditë kërgoj qatë të ndodhet. Kur nalë është e këshyra, kështu, i bin ko gjangat me konë. Po dhe? Po për një menim nëryshet një personi, 100 persona, një menim nëryshet me konë, ndryshon komplet kohja prej djathve, bot, majt, apo anasjeltas. Neve s'na interesën puna politikës këto, heq. Po në qofë se ata që menojnë me na jep njëve moral politiko-social, dojnë me na bo një vedisim, ata du të me pas një vedisim që fillën prej aty në shenë pushtet. Për mi bo se anë... A më jo mërë se ta dolin televizor shohën me rabinit tjere. Po që të bashkë me si bojnë që që cytë e së qërë. Më falë, a me që porë zutëm. Më shtanin se në... Isha... O më të i kërku folin e tjetëri vedohis. Isha në Amerikë. Edhe janë spital të prit më bua bapë për zbytë, edhe po më bënë telefon edhe keni asu i numri plus 3, 3, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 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 8
Allo, tha jena, pe filon, filon me dihu, me tha, pikrësht pyetja jote. Kja jo. Kja jo, ndikimi i teksteve të reperave, ndaj, rinis. A i tha ti kusha e lëmë që po më gënu? Jo, unë e di edhe kusha ka propozua dhe pse ka propozua, atë që është po më spihin anin. Po du me thonë që ajo është banale, kre. Po du me thonë që unë e buna një pyetje, thash, shërë, nuk kam kohë, thash, pe kryme që kaq. Thash, bë një pyetje aty në parlament, që dalin 10 ditës televizionit publike, e shohën, e kërcnohën, e ja uqesin një tjetrit krimin pa aty, që ata që i votën populli. E ti mu pëm folë mu, si artist. Unë jëm artist. Mm-hmm. Unë jëm pasqyre e se cilit njerë dhe se cilit ndodhi që ndodhë shtetin ton, apo aty ku jemi ne, apo? Po, pi bjen kjo mu i dhnu na me mytë postirim se më ka ordhë mu posta e kishe. Yeah. Një letër e kishe post. Ten... Na jena postirim. Messenger. Yeah, na jena postirim këtë rast. Na e qojna një mesaj që cilë jo ka ndodhë të na. Nuk do me thonë të ashtë si për shamull që festimi edhe kresha e promovojnë dhunën edhe jenë 100% të japun për me promovu diçka që është një dukuri negative. Na kena qef sanet mira dhe na kena bojna iniciativa për shumë sanet interesante, po cilat dhe nuk dojnë amu krekus se me një që në obligime sociale ato. Ja, si vëse që është me klaumën ato. Ja. Nuk e ke bo asë për zët, asë për vetë. Ja, po përpëtan, në najena qasë i njerëz. A, e, qysh është e mund të bedoj ti që sa vjetë kënë? Para se mu kam për të fytë për natën. Bashku në nga, të dytë janë kena njës bashku, po... E këm hi për shemblë se që unë jëmë përgatit këtë gjenë një ku, këm dy një skandal në një sen. Që s'që është dojë ti me dollë me buhë në i farë? Se s'jam a vla, bëden qëra këm thonë me një kongë për para se këm familjen më gona se një. A mu për shemblë mu që me buhë diqka dollë me dollë në skenë. Vloj mos me kongë kërë. Në shkëta do me thonë, tashti ti e të doshtë me na, përshë shkjo është taj tripi për cilin kem të full ma herë. Do me thonë, media mënuhet me të shty ty, me botin një skandal, me dollë prej binarve, që me thonë, ej, këqën e që po bënë kjo me botë... Po se tani unë e mundar me bëha si filma për binarve, po si jema si njerëzë. Mirë është në regullin, apo që kjo media jonë, është njëta media, e cila filon artistit ja umë shelë skandalet që janë skandalet që s'do të mëshë. Edhe për shumë të ashtë i mëgju me thonë... Pse ti s'po bënë? Pse ti s'po bënë, nëse pse ti ke thonë me një kongë, që soj femnes, që si fjallet, që shtu. A nuk nëllet me thonë, shamull ti që në 80% kongve tu, a ke full fjallet matë mira për një femnes. Qashtu, po. Edhe ku nëllet, shamull, nëse ne e këshu njëve kong, ne kena 100 spota. 100 spota, për natërështë që një 4-5 kanë me kongë me femnes, zhveshën, a kështu, ekstravagante, pak. Po ku nëllet e këshu si tërsi për shindja, aty në është vogël, krahas me ato që ka ofrujmë. Edhe së mundesh me na gjiku, po gjithmonë e ke vërejt, ne e kena i problem si shëshni, e këshyru më gotën prej anës të zbrazë dhe jo prej anës të mbushën. Edhe aty vjen pesimizmi. Edhe normal, kunder pesimizmit, dhe me thonë antidota për pesimizm është optimizmi. E për këtë arsye... Nëse edhe... me ta pyla va pej kamet, që si mua abet për kafiqa, pej atë heret. Amo kamet, po kunolesh e këshyru me ta pyla ma pej, me kongë që i bojnë sët shumë dhe artista në ambesëm lullë. Ja, po. A po kupton, na i kena femnat që bukfalisht të nkon shumica për të nkon e skorta. Për një me, po. E ku që i sfat, duaj. Na kena posë në zemrë, po. Na i nashku kena bo sene që nkon për një me ekstravagante të kuës. Por na nuk kena që me bo në qatë ekstremin, ku nalësh e këshu videoklipin të dhe thu... U ku një qike në zezë atë me, na po të nkon. A ke këshu në futbol? A ke këshu në futbol? Ska me nësi, dash, nuk të mua beshë më së basi. A që unë ja bërë një skandal. Kur ka posë femën për herë të fundit në koncert Pinta? Qysh, së për të këpëtej? Femën. E qyës. Ja. Së për të marvesh, a po thu konktore, a publik? Jemë ku një 3-4 herë dhe ju, ka posë shumë djemë. Ja ki gabim, ato për ta kalzoj une se na prom kem koncert, shumë pa të feble valoj. Ku këtë prom? Kem Tiran. Po në ashtë të unë Ferizaj, bëkme. Aha, që e sonë të ki rasin Ferizaj, hajde sonë Ferizaj, edhe punë gjë, hajde kështë. Ja, problemi është që na nuk e këshyrum publikun tonë si gjini, na e këshyrum publikun tonë si tërsi. Për neve, ajo në këtë knoshën, që ata që vinë, ajo në të knu, ajo në të knosh, na jena happy. Nuk kena na si tendenca, o, du të më arë ma shumë femna, se du të më arë ma shumë djemë. Edhe të ke funi djemë të paguin hymin femna t'in ka po. Ta ashtu në kur po flasën, e flasë për këm... Qërë, kur po flasën, së po flasën, se më personalisht... Ka gjësë jem kënë matë, ja, beden. Po... Se qëtoja pas në pasë full pak, po... Ka ndru senet, vlasë kërë.
Kur flasë e reprezentoj popullatën të tënë, edhe unë që shesha popullatën të tënë. Ta është tjetër ashtë. Delë për shambull Kresha edhe Lirikalli, dolin edhe kënojnë edhe... Më ka thonë dikush që këna një live 100% dhe herë. A të ka thonë dikush a e din që këna një live? Jo, në nuk e kom ditur, kom vetë pak njerës. Për shambull ta ma ka thonë ke i masteri ma. Aha. Sonë e moti. Ç'ka me thonë dhe ashtë këtë? E qka, po jo kjo shumë e mirë kjo për prapë. Jo, bishë preke update-in se... E qysh është për... Cëllë e është një prë... Tashti... Del Kresha, Lirikalli, dalin, kënojnë në diskoteka dhe... Krejt lujnë. Qysh e kina posë në helë. Qysh është me dalë tani me njerë dikosh mas juve të njëtë në diskotek edhe me kënu... Jo ta lavas, po thëmë bedoj, po... Kongë vajtu, se për shumë. Qysh është kë miksi, po jo bëmë për kuptej ato. Po është puna që njerëz nuk e zgjedhin një lloj xhandrit muzikës me ngu. Son nuk e di çu më na pëlqyneve, edhe MC Kresha, edhe Sinoni, edhe Kret me ndonjë ditë natë na Kret më kënaq çape. Por varet edhe çfarë datë që lën, për shembull, se që lën datë festive. Po a kish shumë për shembull me organizoj jo koncertin vet. Një që herë këna bua të sanë. Këna bua në asë e organizime. Edhe me potë, vëshë në Perizaj. Se krejt puna që apo du me pyton është, ako fan muzikës? Po, më dhe që. Vesht juve. Më besoj që ka, po... E lujta. Po, no, së përdi, puna është që... Që kjo sistem, që ne jena të punu, është një sistem ku prënari diskotekës të thirë ty, të shkën, ja qënë kontratën, marveshen, ja shën fakturën, aj t'ja parët, t'ja bën punën, publiku do t'i knaqen, apo nuk do t'i knaqen. Unë edhe festimi, na e kena zhjith një rrugë që nështë ta përdikon, është shumë e vështirë, po për neve është shumë e letë, se na kënojmë live se kemë problem. Edhe prej që e bojna do me thonë që tri bashkë, e bojna me knaqësi se asë një show së është i njëjtë, së është original. Edhe njerëzit që vinë me nëngu neve e vlerësojnë, pse na pe bojna qështu. Se na e kena shumë balet me shu CD-në dhe me dollë me këcynë e përbinë dhe me na jetë mikrofonit e poshtë konga a ne, a dhe me dhe u. Po nuk është që na e preferojmë. Te ke funit, na s'dojna më njoftë për shmekerlak, a s'dojna më njoftë për me kënë kena kaluem, me kënë njëna dojë, me kënë kena bojë. Si shë këtu me kere, kur bërë i farë fleksin e... Po së nevoja, me zingjira me... Unë kom leje më të vëziti po flasë, po shumicën e rastëve unë im taksin Prishtin. Jashtë kemi këmbin. Shkojmë koncertë me onë, shkojmë në aeroplan. Po, na e kena, du me thonë, kombinëtun me të odhëtojna, se e kena një ekip të madhe, na shkojna 8 veta. Jo, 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 po shumë në thash me autobus, yeah, s'kanë madhe. Ja, yeah, na shumica njerëzve, për shumë që është në ekip tonë, na nuk kena mas pari gati kur fotograf, na kena tonist. Na shkojna në koncert me tonist. Na e kena tonistin tonë. Po marë parasim, për shumë nëse, le të themi, mishin se do me thonë se na i kushtojmë rëndësi që asoj për çka njifëm. Na njifëm për kongë. Okay. Atëhere, kualiteti jonë du të me konë maksimum të konga. Sa i përket fotografive, okay. Të ke funit, ajo është pjese i... Ajo pjese i mazhit për sështë së e dëmës dëshme. Dikush, kur së mundet me mri me kualitetin e muzikës, du të me mri me kualitetin e i mazhit. Okay. Dikush mundet me i mazhit me ngri në altë me... fotografi, dikush mundet me ngrejnë atë imazhin me skandale, dikush mundet me ngrejnë atë imazhin me valëzime, me mediat në rritët sociale, me TikTok, me këse ase. Po dikush, si vejnë. Jo? E na e kena zgjedhë me po me muzikë. E te na kush punon ma shumë studio? Aja veri që i gjizon kongën, aja që i blenë klikime? Në studio ato vishë i gjizon kongën e gjizon kongën e gjizon. Kiti di pjesë. Një varë emisioni është, ku thu që nuk më nëshmi bu klikimet, abedin. Po, normal. Unë s'kom rajt kur gjë. Ta shumë një kumë vrejt do njerës kanë thonë... Se konga jo të i kesh 40 milion klikime, shtash. Po, cëla konga jam e ko 40 milion klikime. Era, ati po të më krasu erën me të lifar bërlugu që ta që televizorja. Po konga era ko me rënu magat se o në vlashko. A dim se ka rënu sa gjurëmet, se është perlë. A po kuptën, jenë do perla që zdesin korën, s'po du mu livdua në esan. Po në që se flasim për drejtat njeriut, për kësi për ase, ka për ledzeje tekstin e erës, edhe vjerën muri edhe ledzeje gjithë dit e ki një poezi, amazing poezi, një poezi që është komplet, shumica e fjallëve jenë shqip, dhe më kejtë
teksti është shqip, se po na thuj po përdorni anglisht babës shumë. Na kur të përdorim shqip, na kush a bën me vetë diçka? Kush janë këta njerëz që thonë që si komente që ditë shoj? Po jo ata, a di ti kush janë ata? Ata që kur ju vjen kamera me mikrofon, thonë s'di mos e ti se funksionon ti. Se po do më ditë apo po njerëz që zakonisht komentojnë që shto. Jo, okay, do tipa profili do stereotipa që na komentojnë keq kundër artistit. A den, po ata komentojnë kundër gjithkojna. Janë të njëjtë njerëz që komentojnë, s'po di, edhe edhe që e thën rekordin botnuar si për diçka. Na me çast, për... unë me çast mirë, a vetë se kemi këtë ton rregull, a mo ti je identifikuar si medium edhe në far formë je pak satirik, po, kritik social e respektojmë. Ki drejt. Nuk ka problem. Ti ki drejt me thon çfarë dush. E jona është a reagoj unë ty? Jo. Unë kur nuk i reagoj në gazetari, nëse shkruan diçka, a dikur i reagoj unë gazetarit, kur gazetari mundohet me nxit dhun, me nxit urrëtie, me shkep dezinformacion, atëherë do na mi reagu, sepse ai po shkaj përdor do të sanë që janë të pavërteta. Na kena X raste, na kena raste ku njerëzit e kish përdorin shumë gjona esenciale të, do të thonë, të jetës sociale, rasteve të rona. Na kena kesh përdorime në kësësa, na kena njerëzi që kesh përdorim ba mirësi jo vlad, ja vjedhin bukën jetimav, adhe njën sana trona, kena njerëzi që mirën... Po s'gudzojnë më marrë më ta? Po mirën me neve, po neve, a që përdo me thonë që mirën me neve shumë, in particular shumë... Nat me kreshën e festimin, mirën me artista. Po mirën shumë të me thonë me artistin në fjallë. Na kena shumë probleme sociale, na s'kena gazetar kronikës zezë, vlad. Yeah. Yeah. Na s'kena gazetar investigativ, na kena gazetar investigativ të rruzës, po jo të investigativ të kronikës të zezë. Na s'jena eksperta nuk dina kështu as me hetu, se s'jena as gazetar, as kërgjë, për ka njerë veç bojna pytje për dhe tipa që duke njerë zakonisht mirë në televizor edhe kanë figura shumë pozitive, edhe është qaq qaq që mirë, o qaq perfekt një njëri, që ty të bënë me dyshu. Kërkush për neve së budalë, perfekt. Kërkush për neve së perfekt. Po dhe, e tani na bojna pytje sugestive ka njerë. No, ajo kito cool. Edhe a di që na thoi njerës, vishtë vjen e asi mesajës i dikë shumë. Po. Pse po bërë, pse petrathën shtetin tamë për që ndikën negativ, për dëmi prizhinën. Ta e në veç pytje për bëj. Me qëra o fjallat e pytjet, pse s'po nërë ma shpesh me gitarë? Mu kanë këmu telat. Sa di sa mirë. Jo, qëra me gitarë, nuk jem profesionist gitarës, në një mamater, i di notat, pra fërsisht ato akorde basic që muj me nëzirë një kongë, se muj me bu një kongë, se muj në ashtasht me kapë një gitarën e kresha me kënu me majtë një gjusëm në eshë. Qyteli, sa dhe mira? Nuk di, po muj mira. Muj mira se nuk është i kongë. Ma e letë, është ma e letë, është dhe tela, vëdhe nështë. Gitarja pak ma zërë, po në akërë dhe kështu. Festimi është talenti muzikë. Festimi dhe me thonë saj për këtë notave këtë në seneve është është jashtë zakonit. Rrimbi. Jo, jo, livdo, livdo, po shnonë. Livdo si shtash a komunisë mund zemë, a dhe sot gjithë këtë pozitivitetin atë rezatu. Festimi që ako, për shambull, që ako festimi s'ka mënë, që ako mënë, na, s'po du me thonë s'ka, ose s'kam. Na, e na, jenë gjenë. Po du me thonë, po, e plëcojmë një një tjetër një me shumë sana. Për shambull, se për këtë pjesës poetike, unë jem shumë, i kushtoj shumë ma shumë rëndësi, se sa kë. Ose i për këtë pjesës notave të muzikës, festimi i kushton ekstrem shumë ma shumë rëndësi se sa unë. Edhe kjo, kur bëhet bashkë, e reflekton që atë energjinë që po thu ti, që jap një pozitivitet të njerëzit. Na thirrëm për inotit njëni tjetrit. A e din pse thirrëm na për inotit njëni tjetrit? A ke menu në herë, pinta, për inotit njëni tjetrit? Po, si që është të egzistojnë. Se shqiptarët ja ka një inotit njëni tjetrit. E unë e festimi në asja kina inotit njëni tjetrit. Bile, bile, unë e këmë bazën rame që një level në elonë emrin, ma mirë është vetin këtë se dikën tjetër mirë. Po, për i nuk njëni tjetër. Po, ba që shtë rrush. Zhve ka të këmë shë këtë këfërë këpëtër. Jo, jo, dhe ma si po duj shi që ka shumë për dhe njëni tjetër. Shë bëja... ka të zëni njëni tjetër kër të bën e plan me bo një kongë me dikën tjetër? Qysh? E s'ka... E sa një maj thjesht në bot. Ha? Bire ku mboj sen me qëton nga esha po duket. Që që kjo është komend e qa mundu me thonë. Ju! Se gaj! Së do me gaj! Ja, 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 Hena, veç më duhet me plëcu dhe nisan. Pintat, unë e kresha e kena njës e kena themelu bashkë. Unë e kresha të partë e kena themelu pintat me kejt bashkëpunëtor tjerë që i kanë ardhë për një arsye. Pa i morë kredit asë njohë. Edhe kesh polemika pak, jo polemika s'ko ko fakte. Polemika, fakte është i gjallë, fakte eksistën. Po njështë bojnë polemika kur s'kanë fakte. Bile Ferizoj është dëshmitari. Po jo, do është ta me thonë që përcandë, me thonë. Unë e kresha, unë si më rekullësën, ko marrë dhe vetë, kresha si e më si kresh, ko arrë dhe vetë.
Na nuk kena dhez me pentë. Kresh orë me lej fleshat. Po, përstimi orë me tabula rasa, më s'fullim me Albanian, me Po. Fullim për sanet solo karierës, na dytë na kon Domas. Domas, po i na kon të shkon tap, dikur rruga jo në taku me një vend. A keni bo një kong bashka, a i një kong? Jo, ne da kena kong më të i bashkë. Po, në festimi kena kong bashkë në 2004. Sot për sot. Kong e vame. Sot për sot, 2003 e kong. 2003. 2003. Sot 2003 në festimi kena kong. Sot shtë dollë në kura e kong. Ka amni sot për sot. Unreleased është. Tenor dhe. To, Leonard Sanhasi e ka për produkti. E fëllim dhe, në fazë e vëndërve, a keni heç kongë qështu që si ka një kërkush? Ja, mare, kena shumë kongë që kur si ka një kërkush. A kështu që shumë prëvu me që unë e alaj një kërkush? Jo, shumë atri? Jo, jo. A din pëse tripi, se na... Muzika është, shme thot, për cilë ty me... Ti pjekësh me muzikën bashkë. A din një artist, për shambull, si një piktor, si një shkrimtar, si një qka... Nas po dojna me krasu vete, me thonë, o, nasi ata. Po, me qenë se po merë me një që të farë multi që pëthojmë artë, apo din, na e konsiderojna vetën nivel për me bodi shka ma mirë, gjdo herë me shku tu e ngrit nivelin, si të mështë shkrimit, të këndimit, adin update-in me pas me veti. Okej, okay. E qëta është ma si kem një mërime një farmushë, se garantës është energjia njëjtë, ma. Hajde në studio t'halde. Jo s'on të pa ordë. Na po t'ralu. Jo, jo, s'po foli për kërë. Hajde në studio. Albumin muzike Altis e kena inqizu, e kena shkru, e kena inqizu, masterizu për 14 dit, për 10 dit pune. Edhe Domas me një tjetër. Domas, kjo në Amerikë, une në Gjermani, e kena kry albumin. Kërë këmë shku në studio, kena pas vish një kong të kryme. Dhe me do vish një kong e kena pas qume në studio për mu masterizu, edhe 10 tjera i kena bo që aty mrena ditve këtivi që që isha kong, i demës e këtejke vokalin edhe shhike konga në master. Po puna arë që njerës nuk e kuptojnë që shna punojnë. Se na te ke funit na i kena dhe një 3-4 dokumentora që i kena kry gjatë punës tonë, prej fillimit pinte. Që dëshmon shumë sajme, po shumë polemika që i përmenë. Po që ato polemika, kur dë t'i qesëm e tani njerës t'i dojnë, ou... Skova kompë është ashtë. Ishtina njerës me hongër fjallët e veta. Po nuk kena tendencë me thonë, hej, a përdi kush jena na, kush jena kona, nas jena nostalgjik, heq. Unë 5 pore se do për nostalgjik. Unë i do për parmen. Nostalgjia është me të kalumen. Ka ndodha jo, ka hec. Të kalumen e se cilit me na e këshyre neve, na kena defekte, kena gabime, a ke vrejtë këtë pyte në gazetarve, me mujtë me këthi kohet mëra, pa qka kishe po nërësh, avla hele, shampian, leja të fore, apo dhe, s'kena na qëllim me boa si sanë, s'kena fuqi me boa sanë. Çka na do të më mundu me bo që ato që e kena në kontrol. E kena në kontrol me bo një kong të mirë, do të më bo një kong të mirë. Të ke funit, a u dollë semaforin, 2018 në dollë. A e kanë ngua më tranu, a i ka pos 50 milion klikime. Për 24 orë? Jo, si ka pos. Ama tash të folim drejt. Trending in Jamaica. Ja, a u den, ki do sa në me nuk... Ti prishtive. Spojnë anë i në hezë. Jo, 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 spojnë anë i në hezë. Se cilë e koj i dore në me. Stas bëse që i ke pona, jere. Cilën? Po, më në shpje, kam qaj të folim. Vërni me. Aj, ti po folim me një një që flamë. Se njësa që thash e gjeta pak ma zveçan. Shprem të albanolog, profesorat gjuhë shqipe të vetiko. Profesorat gjuhë që i të folim. Eki. Në shpje e kam, dët. Që ty e në togjës tem? Unë e ogjën e kam koleksionu, se kena 30.000 gazeta në shpje. Apo? Pe vitit 92, e tek nena, është, nuk e di që shja ka budoja, që shi karu dhe një luft, se u korë rëzik. Allah dhe koft. Mirë për hinë, kër hinë ami morë këtu, dhe e tu hinë ami një bërë, bërë në ola t'i shyru shtu tash. Që qëfar o bidoja? Se unë sem tip që koleksionoj nëjse, në vishë tip që jetë të moment. Ashtë shumë e vlefshme kër i ru në gjonat, apo kuptën. Unë jëmë rritë me një familje ku në raftë atë unë ka pas libra. Edhe unë këmë ledzu, sidomos gjatë shkollës mesme, këmë ledzu shumë. Dhe në qatë shumë që ja këmë njësë më vëbajat me libra, apo dhe nëse... Për shambullë së ashti... Së më nëshë me thonë që i po delë diçka e re në libra. Edhe ma shumë pak, dhe me thonë, e preferoj shkrimin, dhe me thonë, që është që i përket renesansës, kohës revolucioneve... Që shko ku? Me keqit përëdhem që e bëni. Edhe keqit pun që e bëni. Nga s'dollim diskoteka mu knosh me ma, nga s'dollim kafesh me pikofa. Po përdi, po ma... E qaj e kuha që... Nga si shështi e kem gjithmonë me dollë me pikofe, me thvidhën, me lukë makijatos, në shumë në produktivitet, ose në informat, në edukim, dhe vetës, për shambull, kresha lexon, unë lexoj edhe qikav,
Sot për shembull ja kam nis mi nëse sa di ose si kam këto posarë që të bimë flet, edhe ju këndoj edhe ja u lexoj ndaj prall për shembull që nashta është për 50 më vjet rasa ato. Po është mirë edhe për mua ajo. Po kupton se njëtën ku na e dim që gjuha shqipe është mirë prallat janë për të ndaj. Jo jo, jo, gjuha shqipe është në sa të kesh e kanë. Vallai më mirë me lexo prolla se komente në Instagram. Oh, çish jo. Facebook. Ato kanë disa unë smoj se bunon. Varet, nëse e bën për argëtim është nice me lexo komente në Instagram në Facebook edhe aty. Çelën, varet nëse e largon vetëm ti drama tonin YouTube. Po. Edhe je merresh me reagimet e njerëzve është tjetër mohabet, se ti pak a shumë pe vrej. Kur po ta gjujnë atupin e ping pongut, pe këthen me një herë direkt, adin se po të të shumë s'pot prik dy herë në tabull. Kile, kile. Adin, puna është që nasë po thujna te, ose aj, ose kë, na po folim në përgjithsi. Gjithmonë, kur pi referohem mu abetit në përgjithsi. Ti po thujnë, kur me pas ju ku me ledzu, që shumë me pas ku me ledzu. Shumë është e thjeshtë. Gjithë ditë, për 20 minuta, ti mund është mi ledzu 5-15 faqe, librit varion sa e kit shpejt leximin. Po. Unë për shembull jam lexuar shpejt. E kush më foi tani për kira të huajone me çam unë më lexova. Po çi kjo është ajo që na më mirë me to. Na, unë e kena një shok aty jashtë që është na pritaj kirat e huaja ditën këtu për mend. Po. Po. Për shembull me ato për kirën as folum. Po sa i përket muzikës, na për muzikë vlog, besoj që kena një farë një lloj eksperiencë edhe një lloj të drejtë që na japet përmes punës tonë që e kena bë. Me fol me thon ça është cool, ça so cool and fresh, you know. Ça kena na për çka është ça vlen, ça vlen. Ama s'do me thon tash për shembull, unë më thua me thon, "Hey, filan reperi, na, pse se ti ke funit ka dëgjues, ka vesh." Po. Se cili ka dëgjues te. Se na refera na. Edhe repin që e bojna na me vetë respekt me këtë është për 20%. Ama ti për shembull çata që po fol ti për shembull ata kryjnë për 80%. Edhe na 20% që na ngon neve të garantoj që nuk i ngon çka ngon çaj 80% tjetër. Amo me qenë se folim për demokracinë më herët, do të thonë 80% që mund 20%. Çata nëpër media më shumë ishte X personat se sa neve, për shkak se na çmë thon nuk jena karaktera që mos kurse mi live në Instagram. Pse s'bën TikTok më shohin njerëz? Mërvesh, unë s'moj me thonë tash, o pëse ata po hirë. Unë me marrë gitarën, me bu në zafanë, si që e këmë bu për para, apo kuptën gjatë pandemi, se këmë marrë gitarën për hatër të kryetarit komunës, më ka thonë, mërë të lutë nga bëni, e këmë marrë, këmë bu, për nuk suksese dhe këtë që ajo që e në nisë, unë e kërësha bashkë nuk varët, bepesh asojna. Unë marrë të kështu thonë, pse është leximi mirë, është leximi mirë se është fitness për truse dhe na si shkrimtar duhet me konsumë ato updaterat, mos mu përsëri çka kena shkru marrët, që është shumë problem gjuhën shqipe sot që nuk ka kur farë përditshmërie, do më thonë përditësimi, update-i, përditësimi është update-i. Do më thonë nuk ka fjallë treja në gjuhë shqipe, na për që nuk ka fjallë treja, gjuhë shqipe nuk përshvillohet qa shumë... Fjallë a funit e rejtë që u hizër të rejtë në gjuhë shqipe është një fjallë një termi futbolit. Këndore. Këndore, që kjo këndore... Shaka Hoxha e ka nëzirë, po kornerit këndore, sepse kënd është korner, e këndore, i vjen dhe me thonë nëse e përkëthe në gjuhën shqipe korner, është një fjallë që mund është me thonë është e përditësume në formë adekuate në gjuhën shqipe, po përdorë si term, për shambull, në lojën e futbolit. Amo, nëse nalësh e këqyrë, për shambull, gjermanisht kompjuterit të thëjnë rechner, që i bjen logaritës, po. Nëse bërëdhim shqip. Po, në logaritës i thujnë akti... Kalkulatorit. Kalkulatorit. Po, normal. Kompjuteri është logaritës me inteligencë po. Matë shpejtë se sa një kalkulatorit thjesht. Po, do me thonë, na kalkulatorit thjesht i thujnë logaritës, a kompjuterit i thujnë, a kompjuter, më në ome bërë dhe kësa angjës... Si shqyri i zve kërë. Po, ma mirë është mi thonë logaritës, ose më nëshmi thonë me përdorë për shambull Intel logaritës. Po, shambu amni firmës nuk do, po mire ki, po, a dy qësho problemi është, problemi maj madhe kur i ki fjallë të egzistuse, edhe ka tentativ mi u ike dhe qatë në fjallë, për shambull, kom një shumë shpresh, do thonë, developime. Po, zhullë. Ja, fazja fut palidhe, po, ne, zotin, po. Shqipni i pithëshin landfill. Landfills in të bërlogën, këtë qërë. Po. Ata e këshin bunë Shqipni dhe shpiteshin i landfill. Po, ka plët fjallë, që është i Shqipni edhe të na, kësu, ku të duke. Në përqëta i na të full, përqëta i keqit qëta fjallë ura, qëta. Edhe përqëta po të diskutuat që kjo tim. Amo me këtë tim, për shamull, jenë të mirë dyre pera, jenë të full përqëtësen. Se me thonë staff of law. E qësh me thonë? Ekip. A, po. Ka përden, ose grup. Grup. Edhe prap, edhe staff, edhe ekip, edhe grup, ku nalësh e këshu nuk jenë tërë me autoktone shqipe.
Jënë ketë të marginalizume të na. Konsili, ose që anë hebreg, surpriz grandioza. Po, ama për shumë... Befasi e mollë. Qëre, tash në varet qysh, prap ti ki me përdor terminologi. Ti ki me përdor terminologi për dikuj. Po puna është që, po pajtona me ty është që ato fjallët egzistuse, mos më mënu mi zavëndësu, me fjallë treja që do me thonë nuk kanë nevoj me hi aty. Kur e kemi të mirat, shumë të mira e gjithë. E, s'keni nejt më ati bashkë? Vesh një urë sot jena po ati. Vesh një urë ati që jena po së ti. Ne o ka mërzime në tjetë, së më vila hëmë. Edhe na po mënohëm kullën fresh në pak fjollë, për shak që mimë së tashtë jenë furë me reje komunikimit, dashtë së dashtë i kërkosh, është së anë i maese, na mënohëm në përmjet që ty në farë, të e marë qatë kulturën që dojna me luftu, për marëm për vetë, mi a ka zunë njerës dhe ka njerës sa absurd është, qa bojna. O, e kuptoj këtë sa, a mërë të nëjnë, gjitha popull e ka këtë sa. Ku menu gjion e fulishëm, edhe i avgujës, a mo ti po dishe prej me shumë sa. Jo, më nështë di kur gjë. Jo, po po dishe. Du me të ka dhu dishka. A kjo për më bëqa mashëm. Në, mirë. Se ja i gosh dësh. Një shvi, një gosh dësh. Sa më tira me pikofe. S'kam kje. Ku Luni? Luni kemë neve, para dy dite kemë në koncert në Gostivar. Luni është i qartë, Luni është... Apo më nejë, vjovish Luni, po kejtë repjera të ri që po vinë, adin shoutout për kejtëve, unë jam shumë i lumtun që prej gjeneratës gjeneratë repi, po ka që kam në ofru. Se... Edhe në pyti për fund, falë, se... Hajde, okej. A është dhe vërtit që ki me qitë kongë me këtë gjizina? Po më nëtë me ndodhë, pëse? Shako? Se nga thani dësë nuk kanë milion me bu... Kësi, spot në motel, për shkak të mushës e rrezikut. Për jetë avdekje, në kështë të. A, qëkjo është, a beshe, qëkjo është taj tripi, a ke vrejt, unë se ma si tipi që e nëzirë kartën, a, pëse po më thoni kështu me. Te, a? Jo, se përdori kartën mbrojtëse, si kur dikush që e nëzirë kartën, për shambull, si të janë ismi alë shufurën, dikujnë anë i femënë dhe nëzirë atë kartën e feministës. Direkt. A, që mërë e qëfarë kërë. Feministat më s'mi përmenjë të se ma asin zirë më aprishë. No, po du me thonë që është ajo problemi është. Abo të njëtit persona se e nëzirëm kartën e racizmit, persona që silojna një, silojna komunitetin në rëmë a shkali egyptian, nuk i lojna me hinë kafesh me pi kafe me neve. Po. Edhe shumica njerëz që unë i njoh që ma rrehin mu shumë bjellemin që pe përkrahin, nuk e kanë asni shok rëm, asni shok ashkali, asni shok egyptas. A po kupton, këto janë hipokrizi. Po fasha nonën mi pas veç çao bjellemin. Që s'kish thon vjet e kërë. Drejtat fundamentale njerëzve nuk plotësojnë, pikërisht për ata që ta kreshin. Nuk do të thon e ki problemin tani ki fytyra publike që dalin i bojnë fotosesion e ti bojnë nëpër lagje të rëmve. A kur shkojnë mi vizitu qerdët, i vizitojnë qerdët e pasunikave, fëmijëve të zgjedhën me kakall, që thujnë nëna. E që kjo është hipokrizi. E për që të sanë nuk dolin kur, për që të sanë nuk dolin me full gazetartë, po kush e hanë këto, e hojnë, pse repirat më shojnë. A po bërët e më si kresha babo. Okej, për gëzime për këndë që bëhet bob, po mu s'po më interesat, doj. Exakt, o vlote ke funit, fëmija jam nashta ku mu bo biologa, ku mu bo whatever the hiznit. Qa ka lidhje vlo, pëse du të mi bo presion fëmijëve tonë, pëse du të mi bo presion familjeve tona me profesionin tonë. Qa ose unë s'pëlqej, kjo shumë është e thjeshtë, dhe sidomos kohës të funit është shumë është e thjeshtë. Që s'pëlqen e mësi kresha, skip. Një kongën, skip. Ose nale, preke x-in. I ki shumë do mundësi, aden se përpara u konë të kalë shumë radios ke posa me bo dosht me ngu. Sëd e ki mundësin e ndrën kanalin, se ki shumit e në radiove ki Spotify Radio e prej e ndrën kongën vetë. S'po të pëlqen konga, s'po të pëlqen shtyje. Kejt është cool. Për qëta është demokracia, i ka të senet mira, edhe ma herët që thash nuk i ka të senet mira, se 4-9% që vetë të dëmenimi për 51%. Pak weird it out. Po, thank you. Adin, janë të senet që nanë muzikalisht, më në mi paracit, mënyrën më të mirën. Edhe na e vlerësojmë artin në përgjithësi, pa ma parasy për këna vjena. Ska lidhe, se artin nuk një as mosh, as gjini, as rats, as fe, as këmbë. Arti për këtë të krejtve, zdo njeri ka drejt me konë artist. Apo këpëta, na kena probleme matë mëdhoja, sa i për këtë artit po ato si përmenin. Edhe nuk e dipë se si përmenin. Na shtapse televizionet për shamë nuk nële me thonë, hej, ka dole mëre? Me qenë se u më të në të thyrë që si analista që për rizin s'kenën të nga kaluneve për problemet tona, nuk nëllën me thonë, hej, ka dole, dolin folin për që shreperat për përdurin, a neve kongë të i përdurin për televizionis, nga pagun kërkush.
A neve na kritikohëm për me pagu të atim, që do të me pagu të atim, unë jëmë shumë për me pagu të atim. Po, sa e pagunit? 100%. Aden, për me pagu të atimin, jena pejtë parve që e pagu të atimin. Gjumër në emision, jem ku në për këtë punë. Me zovenës drejtore në auto, kështë për të punim. Që pas kam pasirë për atë punën... Po, pëse do të me nafirë? A më pëse do të me nafirë? Pa, në ashtë takto e shumë pak ma serias. Apo e të direjtë në kërë, a vete, kërë, a sekretari... Me maserian, apo edhe mund të antirë për kësisane, për shumë. A, mëse, fakta. E odo, une, po pëse do na me shku në një emision me full... Po mësë a qelë, me? Peq mësë a qelë. Pa, së përdu, mësë a qelë, adi që më thuti... Ja, jo, s'pë, jo, jo, qelë, a qelë, a se, pas ke mujtë edhe mu më smaci. Jo, a, që më bënë. Telefoni është njësan interesant që do të më qirë se telefoni jam është jami. A di që më pengën mas shumëti. Kërë më thirë dikush telefon e më thëtë, alo, është emsi kresha, jo, vlo, telefon shpis nuk e thirë. A i gare, bëna. A po kuptan, dhe më thonë, na, dhe të pos një qasje ma serioze, kjo është, kjo vjen me emancipim. Emancipimi vjen me qka? Me ngritjen e nivellit shkollimit, blashka. Unë e sot e ku marrë vesh, që shumica e nxonësave sot në shkollë mësojnë se janë pa lidhje. Kur jam konë në të urrit, na kena mësu se janë shumë interesantë në shkollë tonë. Për ne më konë interesant me mësu geografinë, me mësu historinë, me mësu fizikën, me mësu kiminë, me mësu biologjinë. Të na ka pos, për ne me o mësu interesant. Sëtë për shamë, kur i shopi këtyne generatave të reja, me qëfarë mësime që i dojnë me mësu, normal, që... Sot e kena TikTok. Mirë, a e po, mirë. Po TikTok-un kinë, zdi a e din. TikTok-u kin ka dhe në pa projekte bojnë zonësa, qëfar ideja është fantastike të nëna ka dhe në valzime dhe ka dhe në gjithë për valzime. Nuk ishë problem për valzime atje, ishë problem nëse tegu për shemë dhe është math, shkru në hashtag, monetizohet ma shumë. Tu të nëna nëse shumë dance. Po, a? Dance, dance. E tashti nëse e këshyrëm 100 vjetë e ardhshme, kush ka mesu në botën? Shumë falënderit. Falënderit të aty, na falë se na për një me fulëm shumë, për një me gjithë kejnë atë qapërë. Në shëqyrë që pas në athira vëdhe dhe jorom me fulë që dhe me najtë me një tjetërë. Po, si na kësh morë modë, së në pitë djeshtë të kena fulë. Dhe dhe qëra që kërë të tesis që ta kryrë. Hajde, se dhe na po jecim, vështë i morëm shto polica se kena punë. Kena me bojt shumë berlog të industrisë me gjuhë. Shkrim punë që të dy polica rrimë.